Pas humbjes së tre jetëve nga i ftohti, vendi duket se vazhdon të jetë mbërthyer sërish nga temperaturat që në zonat malore shkojnë deri në -15 gradë Celsius. Por përveç të ftohtit dhe ngricave, në disa qytete ka nisur edhe mungesat e gjata të energjisë elektrike. Si pasojë një defekti në hidrocentralin e Vau të Dejës, i gjithë qarku i Lezhës është pa drita që nga mesnata e të Hënës, ndërkohë që mësohet se ka fshatra që vuajnë prej 5 ditësh mungesën e plotë të energjisë elektrike. Edhe në qarkun e Korçës ka mungesat e energjisë në një pjesë të fshatrave të Devollit, por edhe në zonat malore. Në qarkun e Kuksit, zonat rurale janë në errësirë që nga mbrëmja e të Hënës, ndërsa në qytet ka ndërprerje me më shumë se 5 orë para dite dhe po ashtu edhe mbas dite. Mësohet se shkak është bërë një defekt në linjën e tensionit të lartë që vjen nga fusharzi. Mungesa ka edhe me ujin e pishëm pasi ka ngrirë tubacionet. Rreshtjeve të dëborës i shtuar këtë të martë edhe era e fortë që ka rrëzuar disa shtylla të energjisë elektrike si dhe pemë. Ndërkohë situata e rënduar mbetet edhe në qarkullimin e automjeteve në disa akse të vendit. Në qarkun e Kuksit janë të pakalueshëm akset Bajramcuri, Qafmërinë, Bajramcuri Fierz e Valbon. Ndërkohë në segmentet e tjera kalimi bëhet vetëm me zinxhir. Në qarkun e Dibrës ka të paktën 7 akse të pakalueshme për shkak se janë bllokuar tërësisht nga dëbora. Në qarkun e Shkodrës, akset në drejtim të Dukagjinit janë tërësisht të pakalueshme. Të bllokuara janë edhe rrugët që të çojnë në zonat e thella të Mirditës në drejtim të Lurës. Në Elbasan nuk kalohet dot në aksin Librazhë-Bulqiz. Me dhjetra shkolla në të gjithë vendin janë mbyllur. Kështu në Korçë, të gjitha shkollat do qëndrojnë të mbyllura deri në datën 10 shkurt. Të mbyllura pa afat janë edhe shkollat në Kukës, Peshkopi e Tropojë.